Shumë pak vrasës është komedia e cila me situatat enigmatike dhe surprizuese mbajti të mbërthyer publiku në skenën e teatrit Skampa në Elbasan. E bazuar mbi motivet e autorit Paul Portner dhe përkthyer nga Maklena Mika, shfaqja vjen në regjinë e Rozi Kostanit, e cila sjell në skenë një atmosferë dinamike ku intriga dhe komedia ndërthuren në mënyrë mjeshtërore. Është pritur mrekullisht mirë, jam shumë e lumtur në fakt për këtë pritje të publikut. Besoj i ka kaluar edhe pritshmëritë e mia, sepse nuk e mendoja asnjëherë që do kishte reagime kaq të forta dhe ne jemi përpjekur për ta sjell tek publiku me problematikat tona, pra për ta gjetur vrasësin brenda nesh. Të gjithë ne jemi vrasës dhe të vrarë gjithashtu, por kur ti e kthen këtë në një komunikim të drejt për drejt me publikun, atëherë zbulesa e këtij vrasësi bëhet më organike dhe më interesante. Besoj ne vrasjet i kemi pjesë të ditës tonë, gjitha kronikat janë të mbushura çdo ditë me vrasje, por ajo vrasja që është më signifikative për një popull është kur vritet teatri dhe shpirti njerëzor. Me profesionalizëm, humor dhe një lloj plot dinamizëm, kasti i aktorëve krijuan një atmosferë ku misteri dhe e qeshura ndërthureshin natyrshëm. Publiku i Elbasanit e ka vërtetuar gjithmonë që është on top. E ka pritur jashtëzakonisht shumë mirë këtë komedi e cila është shumë interaktive me të. Është një komedi ndryshe nga të tjera sepse në fakt aktori kryesor pas aktorëve që janë vërtet në skenë është publiku. Çfarë bëri more? Si që vu të re dhe nga vetë vepra, ka një pjesë të dytë vepra që ka një bashkëpunim është vetë në stilin e veprës dhe të autorit në bashkëpunim me bashkëbisedim me publikun, është vetë në dramaturgji. Dhe kjo është e pjesë shumë interesante, sepse publiku e pret gjithmonë të komunikoj dhe më nuk ka patur në njerë, ose shumë rrallë mund të ketë mundësi të komunikoj me veprat, dhe më thënë me aktorët, të flasim teatr kryesisht. Zoti detektiv. Pas premierës së në teatrin Skampa, komedia pritet të shfaqet edhe në teatrin kombëtar në Tiranë, Durrës, Korçë dhe Fier. Sometimes it's better, and that's okay, baby. Here's me.